Und wir haben schon mich nach, ich habe ein bisschen was just me, die der Tarbet in der Ruhe der Republik des Schipris, der Respektur, sich an Mäget, Infirmieret, at a plecht e azileve, dhe ta shti unë them që kam këmën e mbarë të atyre që janë mbi 80 vjeç, sepse që sot e në vazhdim të gjithë kolegët e mi, shokët e mi të fëmiris 80 vjeçar, do të abin vaksinë dhe kështu do të jemi më të sigur dhe një. Vaksina është gjëja më e mirë dhe shpëtimi i vetëm i kësaj pandemie të keqe, është e drejta e tyre të vaksinohet. Kush do të vaksinohet, vaksinohet, kush nuk do, nuk do.